Derisa ekipi negociator parashihet që të martën të filloj takimet në Bruxelles, lëvizja vetëvendosje vazhdon qëndrimet mosbesuese ndaj tij. Në një konferencë për media, Ali Burnaliu kritikoi delegacionin për mospërfshirje të përfaqësuesve nga Preshiva, Medvegja e Bujanoci. Por si është e mundur që në të ashtu quajtur delegacion shtetëror të Kosovës të kemi aq shumë përfaqësues partisë që se kalojnë as prokën zgjedhor, mirë po aty nuk janë përfaqësues të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Pse në delegacion të mos jetë kryetari Preshevës, kryetari Bujanovcit, kryetari Këshillit Nacional Shqiptar, deputetët shqiptar në Kuvendin e Serbisë dhe Asamblisë Shqiptare në Medvegjë. Aliu akuzoi delegacionin se ky ekip u mbështetet në rezolutën që është miratuar në kuvend e në të cilën nuk figuron fjala reciprocitet. Deputeti Aliu ka thënë se presidenti Thaçi me homologun e tij serb Aleksandar Vučić flet për veriun e Kosovës se për Rusin, por sipas tij asnjëherë nuk ja kërkon atij Kosovën lindore. Thaçi në konferencat për media në Prishtinë e përmend Kosovën lindore, por jo me diplomatët perëndimor. Me ata flet për heqjen e taksës 100% ndaj Serbisë, sikurse e bërin takimin me ambasadorin amerikan në Berlin në fund të vjetorit të vitit 2018. Ai ndërkohë ka bërë të qartë qëndrimet e lëvizjes vetëvendosje se nuk presin asgjë nga delegacioni shtetëror për bisedime me përjashtim të gatishmërisë për kompromise të tjera.